Jo, po pse kështu, pse ashtu, nuk kam nerva. Ama shumë ngarkesa është këtu. Si vete faj, po disa herë është edhe pak e luhatur. Po thash, më kanë bëjnë shumë menime, të merret më se menimet. Mund të mërzi dhe për gjatë jashtë, unë mendoj që e ka për mu për shumë. Se unë vetë jam tip i ftohtë, do më thënë menime, shumë i ftohtë menime. Unë jam emotiv edhe me marrëdhënie, unë bëhem keq fare emotiv, përfshihem jashtë masë, imagjino, unë jam përfshi pa... Pa, pas asnjë gjë. Pa pas asnjë gjë. Ky është problemi. Fund ditës e ke realisht shoqe për momentin, Qa shoqe, më? Shoqe, pëlqim. Po mirë, ma të pra. nuk mund të thush që je me një marrëdhënie. Jo. Se ti as... Marrëdhënie njofje. Nuk them lidhje. Po, se as jeni... Po, pra marrëdhënie në njofje. Jo lidhje. Shyqyr që ka pas përqafim, se s'ka pas asfarë përqafim fillim. O, Zot, kur e mendoj, ai mendon në ato momentet, unë do fus në nominim Mateo. Si jam bo unë atë natë. S'doja vetë. Thoja vetes time, që kam bo unë për të meritu këtë, thoja. Që kam bo, thoja, për të meritu këtë. Nëse i boja, s'është për të diskutu, diskutu fare.